E, kthehemi në studio të flasim tani për lirimin me kusht të Fredi Belerit, ish kandidatit për bashkinë e Ejmarës dhe tashmë eurodeputet në Parlamentin Evropian. Do diskutojmë për gjitha zhvillimet me kolegen Alketa Shaba. Alketa, të përshëndes, falënderit që jemi ne për detajet. Çfarë ka ndodhur me Fredi Belerin? Atëherë, Gjoj, ka qenë një vendim i tillë sot me nga e gjykatës së Fierit, e cila liroi, po themi me kusht, ish kryebashkiaku Ejmarës Fredi Beleri pas një kërkese që u bën nga avokati i fundit, nga avokati Gini Gjyzari, ndërkohë që duhet të them që ka qenë një seancë që pasi u shty pra për gati 3 herë me radhë, ditën e sotme u mor dhe një vendim duke liruar Fredi Beleri nga burgu, ndërkohë që ditën e fundit i kishin mbetur para, po themi praktikisht dhe 2 muaj qëndrim në qeli, pra dhe 6 javë, pati një koment po themi nga ana e avokatit të zotit Beleri Gjeni Gjuzari pasi e përfundoi seancën në gjykatën e Fierit. Ky i fundit tha që e respekton gjykatën, megjithse kishte po themi një kritik duke thënë se Fredi Beleri u lirua pikërisht nga një urdhër që u dha nga pronari, sipas tij nuk dihet nëse i referohet drejtorit të burgjeve Klevis Qose apo nëse ka për dikë tjetër, pasi sipas tij lirimi i zotit Beleri erdhi pikërisht pasi përfunduan zgjedhjet në Ejmar, pasi duhet të thënë që është bërë po themi ka qenë një proces i gjatë ku zoti Beleri ka bërë kërkesa të shumta për lirimin nga qelia, kërkesa të cilat janë vëzuar edhe nga gjykata e posaçme antikorrupsion, e cila la po themi mori vendimin për ta lënë Fredi Beleri në burg për korrupsion në zgjedhje. Ka qenë një ankimim po ashtu që u rrëzua edhe nga apeli i posaçëm, të tjerë gjykatat e tjera se e larta për kushtetuese për ta lënë zotin Beleri në burg. Pra ka qenë ky pikërisht komenti i Gjeni Gjyzari duke thënë sipas tij pra që lirimi i zotit Beleri erdhi po themi si pas zgjedhjeve që u bën në Himar, pasi këta mund kishin mundësi për ta liruar dhe më përpara, po ka qenë deri diku po themi e planifikuar. Edhe vetë ish kryebashkiaku i Himarës pati një reagim në rrjetet sociale, por edhe një reagim po themi apo një deklaratë për mediat pasi doli nga qelia e burgut, një deklaratë që në fakt e mbajtën në gjuhën greke, por pati një reagim në rrjetin social Facebook, duke thënë që ai do të drejtohet edhe gjykatës europiane për drejtat e njerëzit lidhur me mbajtjen në tipo femi në qelinë e burgut, pasi zoti Beleri ka pretenduar disa herë që ai është i pafajshëm, pavarësisht se prokuroria e posaçme antikorrupsion ka depozituar disa prova në gjykatën e posaçme në mënyrë që pra kanë ngritur po themi akuzën e korrupsionit në zgjedhje për Fredi Belerin, duke se prova të shumta. Por zoti Beleri gjithkohon ka pretenduar dhe ai dhe avokati i tij Gjeni Gjyzari dhe avokati i tjetër Klodiana Gjyzari, e cila ka mbrojtur në apelin e posaçëm, kanë ngritur akuza po themi që është e dirigjuar për politikisht të çështja e tij e mbajtjes në burg. Pa i po ashtu falenderoi edhe të gjithë qytetarët si dhe kryeministrin Kyriakos Mitsotakis të Greqisë lidhur me pra po themi në një farë mënyrë edhe për ndihmën e tij duke kandiduar si eurodeputet për të cilën mori dhe vetë dhe zoti Beleri mori leje për të shkuar në Parlamentin Europian të betohet si eurodeputet, një leje që u dha nga drejtoria e burgjeve nga zoti Klevis Qose pak kohë më parë, ku presidenti Fredi Beleri në fakt shkoi i vetëm pa planinë e policisë dhe u kthye po ashtu ishte shëruar po themi me makinën e tij private deri në burgun e Fierit. Duhet thënë Gjoj që ka qenë një proces mjaft i gjatë që prej muajit maj vitit 2023 kur ai u vendos në pranga dhe u kap në flagrancë në një lokal në qytetin e Himarës dhe u mbajt, po themi, në qytetin e paraburgimit deri në momentin që u bë dënimi i tij me burg, pikërisht në qelinë e burgut, ku dënuam me 2 vite e 6 muaj burg nga gjykata e posaçme antikorrupsion, ku me gjykim të shkurtuar mori 2 vite burg dhe deri në moment pra ditën e sotme po themi ku edhe u la e lirë nga gjykata e Fierit. Gjithashtu dua të shtoj këtu që në orën 19 ditën e sotme është lajmëruar edhe një lloj po themi mbledhje në sheshin në qytetin e Himarës ku pritet të mbledhë qytetarë të shumtë, ku edhe aty Fredi Beleri do të drejtohet edhe njëri qytetarëve, do të mbajë një fjalë, një tjetër, po themi një tjetër deklaratë sa i përket të gjithë çështjes së arrestimit apo dënimit të tij nga maji deri më tani. Atje ndërkohë Beleri tha gjithashtu që në rast se fiton në Strasburg do të kandidojë sërish apo jo. Duket sigurt nuk ka dorë nga Ejmar. E tha në fakt këtë që do të kandidonte sërish, duhet të shtojë nga ana tjetër që zoti Beleri ka kërkuar edhe disa herë leje në fakt për të betuar sekretari bashkisë i marr një leje për të cilën ka refuzuar gjykata disa herë duke mos i dhënë lejen së fundit për të betuar sekretar bashkie, pasi sipas ti qytetarët e kanë votuar pikërisht atë me datë 14 maj të vitit 2023 dhe ai ka të drejtën të betohet pavarësisht sa i ndodhej në qeli, duke qenë se fitoi me një diferencë po themi mjaft të ngushtë votash
prej 19 votash me ish kryebashkiakun tjetër Jorgo Gorë, por s'ka tha ai vetë se lajmëroi, po themi që do të drejtohet gjykatës europiane edhe për pra për kësaj për këtë çështje dhe nëse ai fiton do të kandidojë sërish për zgjedhjet e ardhshme, gjithsesi mbetet për të parë nëse do ta fitojë këtë betejë, po themi në gjykatën europiane, mbetet për të parë po ashtu nëse do të kandidojë sërish për bashkinë e Imarës, një bashki që duhet thënë po themi ka patur kryetar të shumtë ku një pjesë e tyre ose një prej tyre të paktën një ish kryebashkiak Jorgo Goro po qëndron po ashtu në qendrën e burgut dhe ka dy masa siguria rreth në burg për një kallëzim që është bërë nga vetë Fredi Beleri, pra ka patur disa kryetar bashkisë të cilët janë hequr pikërisht nga ky post, disa të cilat janë po hetohen, po themi një tjetër është në burg apo edhe të tjerë që janë larguar vetë nga ky post. Ndërkohë dhe një pyetje të fundit, Alketa, Imara vjen mbetet problematike se i takon pronave apo jo? Ka një përpjekje të re nga Vangjeltava për të cilën ndryshime sa e vështirë do të jetë kjo, të paktën edhe nga çështjet që mund të kesh ndeshur. Ka patur prej kohësh, po themi, problem për pronat, një problematikë për cilën është lënë edhe, po themi, në qëllimin që ne e paraburgimit që thash edhe ish kryebashkiaku Jorgo Goro, pasi dyshohet që ka tjetërsuar pronat në bregdetin e Imarës, duke favorizuar një farë mënyrë bashkëshortin e ish ministre Zolta Gjaçka, një qështje, si që thash, u kalzua nga vetë Fredi Beleri, teksa këj fundit të ndodhej në burg, dhe pas u thirë disa e nga prokuroria e posaçme për të dhënë, po themi, dëshmia për të marrë në pyetje lidhur me këtë kallëzim të Fredi Beleri, të përfundojë dhe vetë zoti Jorgo Gorë në qendrën e burgut. Ka, po themi, është një çështje që ka patur, ka qenë prej kohësh problematik në Himar, çështja e pronësimit, e tetërsimit të pronave ndjes. Nëse do të ketë, po themi një ndryshim nga ana e Vangjeltavës, do bëhet për të parë ndonëse ky fundit ka një premtim përtit të tillë për anë nga ana e qytetarëve, por mbetet për të parë nëse do ta mbajë të lloj premtimin, po themi, apo nëse do ndryshojë disi kjo problematik për qytetarët e Himarës. E qartë. Do të keta shumë faleminderit për raportimin e zhvillimeve më të fundit nga rasti i Fredi Belerit, çështje të cilën do ta diskutojmë edhe pas publicitetit. Shkojmë reklama dhe kthehemi vetëm pas pak.